thësh pa plan. Në çënë të pesë, a është? Jo, jo, çfarë do të thësh? Kështu që kështu që kallxane njerëzve çka problemi. Kallxane njerëzve çka problemi. Problemi është politika duhet me menu më gjatë për energjetikën. Po, e vërtetë. Nuk mund të më bëna sikur arape me kon kundrej naftës, ato flajt për funi nafte. Na kena hakja boza, qeverin kry, që sot i kanë këtë projektet, si ka licencu kërkën, edhe apet i thëtë kryne, mos e rritë shmime. Ja, no, kume morë energjit? Se, që ka po full valioni, me nëjë që ju keni për detyrë me qitë një sigil aty sponsorizuar nga Kets. Për shamu, bëdhen, se më në që hapsirë së pëzërizuar me djetë. Se ju e në komunista. Jo, okej dhe mirë, ani. Po, qërë, banan, mu po më interesan në fund fundit. Mu po më interesan në fund fundit. Mu po një saksim edhe një reagim për të. Kjo ke, hajgore, jo me ju, me valonin. Panelista, e di, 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 se kjo ke... Qa do bindje, po kërës më dojmë e kecin, nomi zvohot, kërgje, e s'kele, fitan edhe këta. Nuk ka nevoj me qenë ekspert i energjis për e kuptu që shqitja a kesit për 26 milion euro ka qenë kështu bagatil, thujnë të na. Bagatil? Bagatil, kështu e qëtë me të lirë me krejtë, me krejtë që ka. Për më në qaj objekti që aty, nuk e di, viq, ti e din që është... Nëse e lirë, ka zonë së është trej. Viq e di së është lirë. Nëse nëse është lirë, ka zonë së të ku ka është trej. Valen, këto su në mbronas i thëtari maj madh i kapitalizm. Ja, tregona sa është trej. Nuk mundet me mbrojt asë një i thëtarë që shjeti. Nuk e mbron kërkush këtë shqitja 26 milionerë. Dhe që ka po më interesan mu? Me më thonë tash Viktori. Mas Sovjet që më bëshe e kënë shqitë, 2014, vesh me kënë që është duhet. Jo më bodo më dhonë, dhe me nuk nërprej vas njerë. Jo se këtore propaganda... Po mirë, ti e bone propaganda, dhe mu të e bëj propaganda. Kjo është dhe në pomëllona me kalzu që o probleme ti përdo propaganda, ti me do vetës. Tis me mërvesh, unë ty së përta mërvesh, nësë së përta mërvesh. Ani, në regull. Dhe që ka përdu me thonë është që kër është privatizu keci, më thonë është premtu furnizim 24 orë me rrymë, është premtu kualiteti rrymës... Edhe përdu që s'ki furnizim 24 orë. Aktualisht të qytetarët e dinë, une po menaj që... Fatmirësisht qytetarët e dinë. Jeni të e nalë najër, jeni të e nalë në përshtëpia. Fatmirësisht qytetarët e dinë. Edhe une po shohë gjdo dite ma shumë kërkesa edhe ankesa nga qytetarët që ka ndalje rrymës. Edhe kemi me po kërkesa edhe ankesa nga qytetarët. Po ashtu për harxime, do më thonë për faturat e matë larta të rrymës, vazhdimisht. Edhe këtu po e shohim një bashkëpunim të qartë të qeverisë. Ka si kjo fatura më larta, mund të shpjegoj qeveria s'ka bashkëpunim hes? E cila? Jo, nëse merr kredi për mi pagu subvencion nuk ke. A mund të shtam rast me fatura më larta? Kemi me po thash, nuk thash. Ja, po shoh për ditë. Kemi me po. Kemi me po. Kemi me po ankesa, edhe kemi me po për çdo ditë harxime më të larta të rrymës në kuptimin financiar të faturave. Kemi pas një qeveri e cila, do më thonë, unë personalisht një më arrestu kërë është privatizu keci, edhe kom dalë aty, edhe përdu me bo një analogji me Zotin Kurti që tha në debat parlamentar për sindikatat, në është ta përdo këtë që po e ndrej, po së është ndrim, tha që në kohën e sindikatave kemi pas sindikatat mira dhe këqia, ato të mirat jenë arrestu gjatë privatizimit, ato të këqiat kanë bashkëpunu me qeverinë. Unë nga këtu po i them edhe Kurtit edhe militantëve të ti që në kohën e privatizimit kecit, disa nga një e mi arrestu, nërso shefja grupit parlamentarë, zëtit Kurti, Mimoza Kusari ka qenë u dhejtë se e komisionit ndërministru për privatizimit. Edhe, kjo të regon... Kjo e ideologjike për shkonjë shkonjë... Ideologjike është, e vërtetës. Edhe vërtetës. Valjame, valjame. Jeta gjarë janë gjyke ftyrat me që mërë thmive, bëj këtë përëtarë, dhe ke qëre që qa i boni që mërë i më Bellaqes atje, a rrimë s'keshën. Rrimë s'po kemi asat. U dash mi prish limejt e Kosovës, për 3 megawatt, a në flaj kemi po 55 megawatt me regullat përës, i kam prish me mole, me prezovis, me ke... Lebe është zëdhënë që përësit, që të politikë. I nevoj edhe t'jeme bo zëdhënë që një mjecit. Ndoni rrenin, me Kopolla, ju e keni lënë energjetikën, ju flak, po s'keni ju mërë kur gjë, për qakoli dhe privatizimi. Sot rrymë nuk kemi. E mirë, që ta vajnë një pyte, që ka kishdalu? Duhet me bli, ti si politik, vendos diska, apo dënë me rritë tarifën, so e lip trigu, apo ishte po rrete, qashtje më s'më lip, janë ekspeta se telefoni. Këtë në regull, edhe unë jam të dhejtë, dhe të e qyrë këtë qeverinë tonë. Këtë qeverinë tonë.
Jo ti u ty, po të politikës dhe rritarë. Mi, dhe tash, për që ato përmen me amna me përmendje e gushlirë. Fundja, vetë vendosja, cilën te ke përvecërësu e ke ongër bërgë për të, sëtë me mos akusorit, në nshkryusën e privatizimet e konë shqivët përse. Pra, ka qenë problem privatizimit. Qa pëllip tash ajo, ake? A është ajo me njëve këto a me juve? A moj... Jo qeni prish nasu kina faj, ju një mdozë vitë në që këllo. Viktor. Në në rahat me i të përse, në kina punë tuna. Viktor, klutëm, po Viktor, tash... Se jetë duhe lujtë si i zëdhënë se ne keki... Ti jetë duhe lujtë si i zëdhënë se ne kecit. Ti jetë si bërzbillisë të ka kepronë. Qa bërzbillisë, qalër bërzbillisë. Jo, për asë në qysh, pak e shëmi, ha. Êshtë problemi që do më thonë, e kemi një problem që kemi një monopol që ka shkaktu keci, edhe nuk e kemi mon dur tonë. O monopol... Nuk kemë du debatu me ty, o valen, nuk kemë du debatu. Po së monopol kecë, monopol natural e regulluar. Shtetë e shqiti kecë. Kur s'ka, nuk s'fashon që s'është natural. Po a gëzën kecë, a gëzën këme të ashtë rrimën palje të shtetë. Jo, qarë, jo. Po ti investë në rrjetë, nuk investë në kecë. E vërdit. E vërdit. E vërdit. E vërdit. E vërdit.